S'është punë që thoni, o shok të dashur, po shkoj tek tezja për kafe. Tezja jeton dhe ajo në Greqi, po tani kanë ardhur me pushime për 2-3 ditë. Dhe harrita. Të një çik. Kjo është shtëpia e tezes. Ja dhe drutë. Ja. Këtu do pim kafen. Atje magirioja ku gatuan tezja, ja dhe kopshti. Edhe ta shikojmë dhe shtëpinë. Fia! Ja dhe shtëpia. Dale, moj serda! Ka ndezur dhe sobën. Ju tregojmë edhe sobën që kemi me dru. Shiko, shiko sa mirë. Po, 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 ja. Këto janë të bukurat e fshatit. Ja. Ja dhe kafja në fshat. Shikoni? Edhe pamjen që kemi. Hajde, kaloni bukur o njerëz. Ciao.